pallati në rrugën Margarita Tutulani në Tiranë. Banorët thonë se mbeten pas trehim dhe se nuk kanë ku të shkojnë. Do të lidhem me kolegun Mario Merhori, cili ndodhet në vendin e ngjarjes së rish. Mario, përshëndetje. Cila është situata tani? Përshëndetje Ola, fillimisht do të bëj dhe një rindërtim të asaj çfarë ka ndodhur këtu dhe asaj çfarë pretendojnë banorët. Pra banorët thonë që ky pallat në rrugën Margarita Tutulani është ndërtuar në vitin 1941 dhe ata janë banorë prej shumë dekadash në këtë pallat. Në vitin 2013 një VKM e cila thoshte ose citonte që pronat do i kthehen pronarët, ka hapur një konflikt mes tyre dhe pronarëve të pretenduar të kësaj godine. Ka pasur konflikte të vazhdueshme të tjera, ajse është hapur dhe një proces gjyqësor në lidhje me këtë godinë. Sipas banorëve, policia ditën e sotme ka ardhur për të vendosur në zbatim pikërisht këtë vendim të vitit 2013 dhe ka ardhur me forcërisht si shtan ata në orët e parë të mëngjesit për t'i nxjerrë nga banesa e tyre. Si pas banorve, dy persona, dy të rinj janë shoqëruar nga policia me forcë mëngjesin e sotëm, pasi kanë rezistuar dhe kanë bërë rezistencë për dalë nga shtëpia e tyre. Aktualisht në këto momente ka banor që kanë refuzuar të dalin nga banesa pasi shprehen se nuk kanë ku të shkojnë dhe ku të strehohen dhe aktualisht janë duke qëndruar brenda godinës së tyre. Ata thanë që do të vazhdojnë me këtë formë bojkoti pasi nuk kanë ku të strehohen dhe janë në qiell të hapur. Ndërsa momentalisht situata është më qenë, ndërsa prezenca policisë është këtu gjatë gjithë momentit, gjatë gjithë kohës, deri për të arritur, ndoshta për të vijuar më pas me një aksion për nxjerrjen e këtyre banorëve nga banesa dhe për vendosur në zbatim paktën siç pretendojnë banorët, VKM në vitit 2013. Tani situata është e qetë. Ndërkohë vazhdojnë negociatat mes policisë dhe banorëve. Aktualisht situata është më e qetë, një pjesë e banorëve ndodhen në rrugë, ndodhen jashtë ambienteve të tyre, ndërsa disa prej tyre janë aktualisht brenda banesës, siç është dhe ky zotëri i cili ka mbyllur derën, një derë hekuri që futesh për në banesë e tij, ka të mbyllur dhe nuk pranon në asnjë moment që të dalë nga banesa e tij me pretendimin që ka një vendim gjykate ende në proces mes këtyre banorëve të kësaj godines, por edhe pronarëve të pretenduar të këtij pallati, i cili është vendimi mund të merret po brenda këtij muaji në ditët në vijim sipas banorëve dhe banorët paktën pretendojnë që deri sa të merret vendimi nga ana e gjykatës, ato nuk kanë pse dalin nga banesat e tyre pasi është ftohtë dhe nuk kanë ku të shkojnë, por dhe janë të sëmur. Njëri prej tyre, siç thanë banorët, është dhe me kancer dhe e ka të pamundur që të dalin në këto kushte nga banesa e tyre. Kjo është situata aktualisht. Policia gjatë gjithë kohës përqendron në oborrin e këtij pallati për të mësyrë ndoshta më pas për të nxjerrë dhe banorët nga banesa e tyre, por banorët paktën siç thanë për televizionin ton por dhe media që ishin të pranishme këtu, nuk do të dalin nga banesa e tyre pasi ka është një proces gjyqësor ende i hapur dhe vendimi që pretendon policia që ka sipas banorëve është i pasaktë dhe jo i drejtë. E kuptoj. Faleminderit Mario për informacionet e përcjella në studio.